AC Milano, apo që nga ekipa e famshme, që thuhet direkt Kushtrim Demiri? Mirëmëngjesi. Tifozi Milanos. Gjithmonë. A ke qenë atje me pa ndonjëherë lojë? Shumë herë. Shumë herë. Cila ka qenë më e mira me? Milan-Napoli. Njona prej, edhe kur kemi fitu, tani është normal një adrenalin krejt tjetër. Kushtrime, ku qëndron sot Milano? Milano sot është në... është para Juventusit, ama se une edhe futbolli... Mirë që si rrjedha me futbol, nuk është bashkë mas miri Milano. Së është mas miri, që mos me të sulmu. Po shfrëzojna që bishtatorit e tutje. Okej, mirë. Po kolegë paskëm, si Valoni, si Vali, që janë njëjtë fansa të Milanos. Historia Milanos folë ma shumë se krejt tjerat. Qa do me thonë kjo? Çfarë historie? E lavdeshme, me shumë legjenda, me shumë suksese. Është ekipi dytë në botë me Champions League. Okej. Kështu që po menoj që me titull që i kanë fitu, është shumë, dhe me thonë, suksese tjera. Mirë shumë Kushtrim, arsyeja pse të kemi ftu në studio është kampi, një kamp i AC Milanos, po organizohet Kosova, na flet pak ma shumë qa është? Në radhë parë, një histori, një përgjësi shumë e madhe, po edhe një falendrim shumë të madhe, sepse për herë të parë direkt me AC Milan, do më thonë është bërë direkt me ta jeni? Po, direkt me ta. Kemi një besim shumë të madhe, është u bërë kampi i parë zyrtar drejt për drejt Casa Milan, do më thonë në kuptim të krejt menagjementit Milanës. Një falendrim shumë të madh edhe për Zotin Armenda dhe Zotin Flamur që kanë bërë të mundshme këtë punë, që është një punë kolosale që e kanë realizu sepse me marrë besimin një prej klubeve më të mëdha mbështetjen e saj është diçka shumë e madhe. Ne si kompani, si KD Events, kemi marrë përgjithësinë komplet dhe kemi qenë takim atje, ku tash do të realizojmë komplet kampin, ku është përgjithësia jona, me gjitha standardet e Milanos, duke vazhdu të quaj ashtu traditën edhe punën me brendet e mëdha, për shkak që me mbrojt standardet dhe emrin e Milanos siç është Milano. I ftoj të gjithë prindrit, i ftoj të gjithë ata që i kanë fëmijë, sado pak që i kanë talent, sepse është një mundësi e jashtëzakonshme. Unë vetë kam qenë futbollist dikur, edhe për shkak të edhe pa drejtësive, por për shkak edhe të mundësive nuk e pas mundësi me treguas talentin në as vendin, sepse të ka kushtuar edhe kohë edhe mund edhe krejt. Sot është një rrugë shumë e shkurt për gjithë ata që kanë talent, fëmijë, qofshin vajza, qofshin djem, për arsye se domethënë për një kohë shumë të shkurt munden me hyrë në thojza në radar të Milanos. Ata me 9-13 korrekt do t'i kemi në Prishtinë, janë 5 trenera zyrtar që vinë nga Milano, ku pastaj bëhet seleksionimi i fëmijëve ata që kanë talent, edhe në shtator mundet me pas quhet edhe një Milan Experience, ata që zgjedhen ose përzgjedhen prej këtyre trenerave. Me shku atje, domethënë është një 5 ditor këtej tjetër, domethënë në Milano, ku pastaj nëse shfaqet ajo puna konsistente e fëmijëve edhe që kanë talent, pastaj ata veç monitorohen nga Milano edhe në vazhdimsi, pastaj ne do të kemi kampe tash çdo vit. Marrëveshja është 5 vjeçare, ku domethënë gjithçka është kërkuar me pas konsistent, domethënë talentat që janë me u përcjell, me u monitoru edhe ata me pas një sukses jashtëzakonshëm. Është një mundësi e artë, nuk është. Çfarë moshe e fëmijëve? Është prej U9 deri në U16, domethënë që i bën pej moshës, pej moshës 6 vjeçare deri në moshën 16 vjeçare, të gjithë, edhe meshkujt, edhe femrat, domethënë kanë drejt gjinisë femrore dhe mashkullore të konkurrojnë, nuk është vetëm për djem, domethënë kampi. Për arsye se tash edhe pjesa e futbollit femrave është u rrit në mënyrë masive, kështu që i ftojmë gjithë ata që të jenë prezent. 9-13 korrekt do të jemi në kampin nacional të Hajvalis, ku gjej rastin të falenderoj. Prej datës 9 është kampi, shumë shpejt jetu folë Kushtrim ka dalë mëre. Prej datës 9 korrekt, deri me 13 është kampi. Po. Vinë jetojnë aty, apo vetëm orë dhe kthehen? Jo, janë 2 ushtrime, para dite dhe mas dite. Okej, s'ka kampe kështu me qëndru? Jo, s'është me fjetë kështu, nuk është me fjetë, është kampi nacionali i Federatës Futbollit, ku gjej rastin e ta falenderoj edhe kryetarin zotëri Agim Ademi për mbështetjet të palekundur për realizim sa më të mirë të kampit, sepse edhe organizimi ne ka dojë me bëu diçka në nivel tjetër, çuçi kërkon Milano realisht, dhe çuçi përgjigjet Milanos, në mënyrë që me tregu që edhe ne vetë këtu jemi serioz, nuk është ideja veç Çfarë kritere kanë pas? Edhe qysh, ata dojnë vetë me qenë, domethënë, ajo që është prezentuar realisht atje, na kemi qenë takim me 22 maj, ajo që është prezentuar atje me u realizu edhe me u plotsu dhe me qenë kriteret barabarta për gjithë fëmijët. Domethënë nuk ka mes me pas dallim ose diçka, të gjithë me kont barabartë, të gjithë me kont me jep mundësia. Domethënë unë s'moj me të lut për Akilin kështu me të njofshëm me marr.
Jo, sepse edhe është webi zyrtar ku monitorohet edhe nga Milano, që duhet mu regjistru në mënyrë zyrtare, edhe komplet domethënë krejt pjesa e pagesave gjithçka është monitoruar nga Milano, sepse thjesht mbrohet emri i madh që është Milano. Sigurisht. Do nuk lejojnë me u bë gjëra të tilla, edhe ne si kompani nuk e lejojmë një gjatë, nuk i kemi lejuar asnjëherë, edhe atë kur kemi pas lojën më të rëndësishme Kosova Haiti kur kemi organizuar, domethënë jemi strikt edhe ne si kompani në këtë arsye, për atë arsye edhe na ka besuar një përgjegjësi kaq e madhe në mënyrë që të jemi transparent dhe të jemi korrekt 100%. Për arsye se fëmijët, ata që kanë talent, ata duhet me shfaq talentin. Do kjo është puna e tyre. Hapa, tregomi, hapi parë, çish më u regjistru ata që po na ndëgjojnë, një adresë. Po, është faqja zyrtare AC Milan Camp Prishtina, qoftë në Facebook, në rrjetet sociale, qoftë edhe webi zyrtar është njëjtë AC Milan Camp Prishtina, e cila aty munden me u regjistru, thotë regjistrau tani, edhe munden mi përcjell hapat. Mas kësajna të regjistrimit i kthehet një konfirmim që është regjistru brenda zyrtar kampit. Pagesa është e plot me të vëshë brenda 300 euro për këtu 5 ditë. Me buktonën a me buktjujen? Me buktonën. Tjujen, po, për fëmijë. Qështë tjujen, ju i keni ushqimin gati? Okej, për fëmijët, po. Do më thonë, 2 herë në ditë i kanë angazhimet, ushtrimet? Jo, është një herë në ditje, po janë 2 grupe, për shkak të numrit madh të ndamas, për shkak të numrit madh dhe për shkak që janë të gjitha grup moshat, stërvitjet, po i kanë grupi para ditës prej, janë 5 trajnera të Milanës që vinë zyrtarisht. Prej ditës parë janë ata, intensivisht okej, mendova që një ditë janë ata. Jo, 5 ditë ata janë me neve, dhe plus janë 12 trajnera lokal, ku e kemi edhe kryetrajnerin nga Kosova të minjor Bekim Isufi, që do të jetë pjesë e head coach komplet të grupit. Nice. Kështu që gjithçka është të bërë në nivelin më të lartë, domethënë për mos më jap hapësirë asnjë hapësire. Sa zgjat një trajnim, një grup, sa kohë duhet me qëndru? Tash atë maksimumi është 3 orë. Domethënë, po tash varet edhe prej grupeve dhe numrit të fëmijëve që bëhen. Është një interesim i jashtëzakonshëm. Janë tu regjistruar. Ka shumë tifozë në Kosovë të Milanos? Po. Është ndoshta pitëvëzëriu më të mëdha në vend. Okej. Dikur kur shkojsha në kursin e anglishtes Edi, ka qenë fan si Juventusit m'duket, edhe ata e kanë pas një komunitet diçka, flisnin për Juventusin. Secili klub tash i ka komunitetet e veta. Milano e ka edhe fan klubin zyrtar, domethënë që është këtu, edhe kemi pas edhe konferencë për shtyp. Po ashtu kemi edhe mbështetje prej komunës Prishtinës, kryetarit për Parim Rama, po ashtu edhe prej presidentes, domethënë Vjosa Osmani, kështu që një falënderim të madh për krejt këta që na kanë mbështet në këtë projekt shumë të madh, i cili po besoj që ka më qenë vetëm një fillim i jashtëzakonshëm, sepse vazhdimësia besoj që nëse këta fëmijë marrin pjesë si vjet, mund të marrin pjesë edhe vitin e ardhshëm, meqense ata projekt 5 vjeçar. Absolut. Çdo vit do të organizohet kampi, tash varësisht vetëm datat munden me ndryshu, domethënë periudhat për arsye se duhet të koordinuar edhe me klubin e Milanos, po është diçka që një besim e kena shumë të madh, kështu që na po dëshirojmë ta përfundojmë radh parë këto, pastaj besimi i Milanos tek ne është shumë i madh, saqë na kanë dhënë edhe shumë projekte të tjera. Një shembull prej elementeve që mundemi gjatë vjeshtës me organizu, mundemi me sjellë legjenda, cilin do legjend për Milanos, në event domethënë të jashtëzakonshëm që mundet me ndodh. Po ajo që është më e rëndësishmja është që bashkëpunim edhe me komunën e Prishtinës, që veç është bo, është bisedu kjo temë është në shkollat e Prishtinës me pas përkraje për i klubit Milanos që ushtrimet e edukat fizike me pas një standard, domethënë adekuat për përshtatet gjeneratave ndryshme. Kështu që është një bashkëpunim për te futbollit, është një bashkëpunim që mendoj që secili prind e ka të nevojshëm që fëmia i tij të mos shkojë dukurive negative, po thjesht të shkojë rrugës sportit, ku ka më mirë që me shku përmes një klubi që është Milano, me nis një karrierë për një Milano. Nuk është lehtë me vesh një dres të Milanos për shumë legjendave, domethënë është një ëndër shumë njerëzve, shumë prindve. Kështu që ata që s'kanë qenë në San Siro, besoj që vetëm hyrja në San Siro si tifoz është diçka jashtëzakonshme, po lemo të luajmë pjesë, të jetë pjesë e futbollit. Kështu që është një mundësi e artë për krejt neve, një falënderim shumë të madhe për juve për këtë mbështetje, ndaj neve si kompani tash e 15 vjet, kështu që t'jam minjos edhe falënderues edhe në emër të kompanisë, po edhe në emër të AC Milan Camp. Jeni të ftuar, besoj edhe me datë 8 do ta bëjmë hapjen zyrtare të kampit, po ashtu edhe me datë 13 do të bëhet hapja mbyllja zyrtare e kampit, ku do të ketë një vizibilitet edhe ku do të ketë prezant dikush edhe nga Milano, në mënyrë që ta prekin edhe ata suksesin që jemi duke e bo, përgatitet që kemi filluar me bo në nivel maksimal, do të ketë një brendim të jashtëzakonshëm komplet kampi nacional, domethënë do të alokohet domethënë në thjesht në një shtëpi siç është Milano. Kështu që krejt kjo shumë interesant, shumë mirë për fëmijët, sidomos në ditët të pushimit, edhe
tjetër botë prej kampeve verore që jemi mësu, tu e ditë që ka shumë fëmijë që ushtrojnë për herë futboll. E kjo diçka pak ma ndryshe. Unë e kushtrim të uroj suksese. E di që nuk është e lehtë mu bo gjithë kjo organizim, sidomos me kritere ndërkombëtare që dush me qenë shumë ma i përgatitun, por për fatin e mirë ti ke këtë përvoj bashkë me kompaninë tënde, nuk është hera parë që organizoni të tilla evente e kampe. Edhe njëra adresa ke AC Milano, Kam Prishtina. Kam Prishtina, kjo është adresa ku mundin me u regjistru 6 deri në moshën 6 deri në moshën 16 vjeçare. Okej. Ishte 9 deri me 13 korrekt. Në kampi nacional Hajvali. Perfekt. Mëngjes është grupi paradite, prej orës 8:30 dhe pjesa masdite është prej orës 5:30. Të shkoftë mbar. Shumë faleminderit. Na lajmëro her pas here, çush po shkojnë edhe çush ka ecë me ata fëmijë. Bashkë do të jemi aty. Bravo, bravo. Shumë faleminderit Kushtrim Demiri, knaçi.